Përshëndetje të nderuar shikues, do të jemi bashkë me kushtet meteorologjike për sot dhe nesër sipas Meteoal. Dita e sotme ka nisur me vranësira të dendura në zonat qendrore dhe lindore, duke gjeneruar momente me pika shiu. Orët e mesditës do të sillen intervale me kthjellime, ku më të theksuara kthjellime do të jetë në zonat bregdetare. Pjesa e dytë e ditës do të vijojë me alternime kthjellimesh dhe vranësira të shpeshta në të gjithë territorin e vendit. Temperaturat e ajrit do të ulen lehtë në mëngjes, por rriten në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 10 gradë Celsius deri në 33 gradë Celsius. Do të fryrë lehtë dhe mesatare me shpejtësi maksimale mbi 30 km për orë nga drejtimi verjor dhe veri perëndimor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim të ulët. Le të njemi tani me motin për nesër në vendin tonë. Sipas Meteoal, borët e paraditës do të mbizotërohen nga kthjellime dhe vranësira të shpeshta në të gjithë territorin e vendit, duke rrezikuar momente me pika shiu, kryesisht në qendër dhe në zonat lindore. Por pjesa e dytë e ditës do të sjellë largim gradual të vranësirave në pjesën më të madhe të territorit, përjashtuar zonat juglindore ku vranësirat mbeten prezente, duke rrezikuar rreshtje të pakta dhe të izoluara shiu. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënje të lehtë në të dy vlerat ekstremale ditore, duke u luatur nga 9 gradë Celsius temperatura minimale deri në 32 gradë Celsius temperatura maksimale. Erë do të fryrë mesatare si në tokë dhe në det me shpejtësi deri në 45 km për orë nga drejtimi jugor dhe jug perëndimor. Kjo do sjellë në brigjet detare një dallgëzim mbi 3 ballë. Por si do të jetë moti për nesër në kontinentin evropian? Sipas Meteoal, një sistem i fuqishëm vranësirash që ka përfshirë brigjet veri dhe veri perëndimore të kontinentit, prej disa ditësh do të diktojë kushtet e paqëndrueshme atmosferike në Europën qendrore dhe kryesisht në Alpe, duke sjellë rrebeshe shiu dhe her pas here stuhi të fortë ajre. Po ashtu gatishulli skandinavizë do të paraqitet me rreshtje të dendura shiu si dhe mini stuhi ere, ndërsa moti i kthjellë do të mizotrojë në pjesën më të madhe të kontinentit, ku temperaturat e larta pritet në gatishullin e Ballkanit si edhe në brigjet greke. Të nderuar shikues, kishte moti për ditën e sotme, bashkë do të jemi sërish nesër.